Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Djali i Shpat Kasapit prek zemrat në ditën e Bajramit. Përqafimi më i madh për babain në qiell. Në ditën e shenjtë të Bajramit, bashkëshortja e të ndjerit Shpat Kasapi, Selvia, ka emocionuar ndjekësit me një postim shumë prekës në rrjetet sociale. Ajo ka publikuar një foto të vogëlushit Roel, i veshur me të bardha, teksa me buzëqeshjen e tij të ëmbël i dërgon përqafimin më të madh babit në qiell. Përkrah fotos emocionuese, Selvia uroi të gjithë besimtarët për festën e Kurban Bajramit me fjalë plot ndjenjë dhe dashuri, duke prekur zemrat e shumë ndjekësve. Postimi u prit me komente të shumta dhe mesazhe mbështetëse për të dhe Roelin e vogël.